Gjithë Margdeda, dhe nga Mirëdita. Jam 20 vjeç. Unë jetoj në fshatin Simon të Mirëditës, një fshat pari Vockël, megjithëse shumë larg, po është një fshat me detajet e veta, me bukuritë e veta që duaj adhuroj. Aty lindi dhe ëndra ime, pra muzika. Me muzikën fillova që i vogël, në prokoncerte të ndryshme. Tani që muzika më hapi dyert, mendoj që doja kthej shpinë në një fshatin tim bukur dhe do vazhdoj ëndrën time. Duke shikuar, duke menduar eksperiencat e vogla që kam pasur me muzikën, mendoj që tani ka ardhur momenti që unë të vazhdoj më lart, të marr punën seriozisht dhe të angazhoj muzikës. Mark, është e vështirë me kalu para dyne koqave, sepse gjithë e kemi veshën shumë stërvitëm, edhe për neve ka qenë e qartë sot që ti nuk e pushton në zonin tënë, trupi jëtë se pushton në zonin tënë, ki halo shumë punë me bo, ki halo shumë me lavru, para se me dalë para ne si loj paneli. Si do qoftë, unë nuk jam kreti pa shprejt për ty personalisht, në nëjë që mund është me bo diqka, po dush me punu shumë. Falinderit. A kishë shumë emocione? Emocione, ja po frikë, frikë amë në më lodhë, shkatërë, zhënjë edhe vetë.